Të dashurit e mi, vëllezër xhamatli, besimtar musliman, me lejonin nga thellësia e zemrës, t'ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame, me përshëndetjen e banorëve të xhennetit Firdaus inshallah, me assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Përshëndetje e cila në veten gërthen dashuri, respekt, afërsi, lutje të i madhi Zot xhelle xhelaluhu për një mirësi dhe një dashamirësi me të gjithë njerëzit dhe të gjithë njerëzit në paqe dhe mirësi të shumët dhe kërkim falje ndaj të madhit Allah xhelle xhelaluhu, i cili është i vetmi krijues, i vetmi furnizues, i vetmi sundues, Allahu te bareke ve teala. Falënderimet në tokën qiell i takojnë Allahut azza ve xhel, i cili na mundsoi, o vëllezër të dashur, të jemi spari besimtar të Allahut. Të dim vëllezër të dashur këtë vëmëti kaq të madhe që i dhuroi Allahu njerëzimit, ta besojnë Allahun fuqimisht dhe të kërkojnë ndihmën dhe falin e ti. Vallahi, billahi, o vëllezër të ndërum, si kur të nalim dhe të mendojme se qëfar begatije Allahu dhul gjelali ka dhonë njeriut, të ketë mendje, të ketë paramendjes, të ketë besim të pastër të madhin Allah, une jam i bindu se nuk ka dhunti tjetër që ka mundësi ta ti rezistoj, ti bëj konkurencë kësaj dhuntije të madhe që jemi besimtar. Valla billa nuk mundesh me gjej dikun në jetën e përditshmërisë që ka dikun dhunti më e madhe se sa njeriu me i thonë Zotit, ti o Allah im je Zoti im dhe ty kur njëherë nuk të bëj shaqë në asnjë kodë, në asnjë rrethon. Prandaj të dashurët e mi, e falenderojmë Allahun të bareke u ta'ala, i cili natën dhe ditën në arun, i cili në ftoft e të nëzit, Allahu dhul gjelal në mbron, i cili për gjdo fatkecija Allahu të bareke u ta'ala na e letëson, i cili për gjdo problemi në prej rrugë zgjidhjen e ati problemit na e mëson. I falenderojmë Allahut natën dhe ditën, i cili na mundësoj të jemi ymeti Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, të jemi prej pejgamberit më dashën të Allahut, vula pejgamberis, që nuk ka pejgamber tjetër pas ti derin ditën e kiametit, dita e lahtaris, dita e kataklizmes, dita kur të gjithë njerëzit kanë me dalë para Allahut dhe kanë me uvnu në përgjithsi. E këtë kjetë dashmit e mi, neve të vlezër besimtar, neve në shtohet përgjithsia dhe privilegje alo ma i madhë, sepse Allahu dhul gjelal në ka dalu, duke qenë na besimtar të ti, duke qenë pjestar të fesë Muhammedit sallallahu aleyhi sallam, duke qenë pjestar të metit Muhammedit aleyhi sallatu sallam, pasus të ti, që Allahu më të drejtë thëtë në Kur'an, kuntum khajra ummetin ukhrijat linnasi të emurune bil ma'rufi, wa të nëhëvën anil munkeri, wa të uminune billa, që do të thënë gjuhën Shqipe, ju muslimant jeni komuniteti më i dashur i Allahut, që ju zgjodhin në tokë. Pse? Sepse ju i urdhënoni njerëz në të mirë dhe i ndaloni prej të këqijave, sepse ju e besoni Allahun pastër. Prandaj, vëllezër të dashur, ti jesh ti pasus i pejgamberit alayhi salatu selam, nuk ka pasuni që ka mundësi me ble këtë mundësi. Kjo mundësi nuk blihet, as nuk shitet, por kjo mundësi dhurohet prej të madhit Allah xhelle xhelaluhu. Këtë dëshirë për të qenë ümmeti Muhammedit alayhi salatu selam, për të qenë pasus i pejgamberit sallallahu alayhi wasallam, e kanë lakmu pejgambert më të mëdhej që i ka pas këtu. A ka pas pejgamber më i madh, o vëllezër të dashur, se Musa alayhi salam? E këtë mundësi që ne jemi pasus të pejgamberit alayhi salatu selam, a e ka pas lakmi? A e dini se kush ka qenë Musa alayhi salam? Që Allahu dhul gjelal i ka fol pa perde. Që Allahu dhul gjelal për hatër ti dhe të kauzës ti dhe thirrjes ti, Allahu detin e kuq e ka ndërprer dhe i ka thonë njerëzve besimtarëve musliman, kaloni dhe kapërceni dhe largohuni dhe shpëtojuni Firaunit zullumqar. Që Allahu dhul gjelal për hatër ti dhe të kauzës ti dhe thirjes ti dhe pejgamber lëku ti, Allahu dhul gjelal i ka dhonë përmiset 12 mugjize. Edhe që kjo njeri me gjithë këto epitete, me gjithë këto mundësi, në halo nuk jemi shumë të informum për shumë pejgamber se çfarë privilegje, se çfarë mundësi ju ka dhonë Allahu te bareke ve teala. E këta pejgamber që jënë komë, vërtet kanë gëzu një autoritet shumë të madhë të Allahu,
e kanë pas lakmi mu konë si unë edhe ti pasus pe i gamberit alehi salatu u selam. Mirë po vlazni jo vetëm pasus me emër të letër njëftimit në gjepë, për pasus të dashurit e mi me vepra, me pun, me angazhim, me modesti, me sjellin më të mirë të mëshme, me dëshirë për të largu nga zjarri gjehenemit, për të shku në gjennetin e ti, për të pasu robrit e sinqert Allahut, për kërku ndihmën e Allahut, për të rujt prej dënimit Allahut, këtë këto të dashurit e mi e kanë një mundësi të veçantë të cilin Allahu do të na mundëson si kur ne do të ishëm të sinqert, si kur ne do të ishëm vërtet serios në thirrjen dhe besimin dhe kërkesën tonë që Allahu t'ja drejtojmë ihdina siratal mustaqim, o Allah udhëzana në rrugën tënde e cila është e vetmja rrugë e cila siguron kënaqësi dhe të mira në këtë dynja dhe kënaqësi të pashterura në ahiret kur do të dalëm para Allahut të baraka u ta'ala. Andaj të dashurit e mi, unë mendoj që edhe namazi gjumas, i cili është një namaz javor në gjdo të premte, në gjdo të gjuma, që na të bohemi për të kujtu madhështinë e Allahut, për të kujtu lartë madhërin e Allahut të baraka u ta'ala, për të kujtu të dërguarin e ti alehi salatu u selam, për të kry një obligim që kemi na përmbi supet tona, që ajo obligim nuk ka mundësi më u kry për shpijave tona, nuk ka mundësi më u kry për asë një vendit tjetër, përvecën në për gjamia tona, përvecën këto vend të bimet tona, ku ne i kryjmi obligimin ton dhe të gjitha punve tjera, i lojmi të amash dhe vimi në gjami për të kry këtë obligim madhor, për të cilin është një knaci e veçantë, dhe të njëjtë në ku e lusë Allahun, kërkoj prej Allahut, pres prej Allahut, që kjo obligim javor, kjo obligim kolektiv, kjo obligim shumë i fuqishëm, për të cilin neve Allahut dhul gjelal, në ka dhuru një pasunit madhe, nuk ka pasunit ma e madhe se sa sëtë, në këtë moment, këto qaste, në këto momente, na me konë në gjamiat zotit, ose me konë në për rrugë të cilat na shpin dhe i të gjamiat zotit, për të cilin e kemi obligim dhe për të madhnu dhe për të adhuru Allahun e vetëm dhe për të kërku ndihmën e ti, sepse pe evrenit e dashur të mi, se sa sfida botën e kanë rrëthu, se sa kriza botën e kanë bërthy, se sa probleme botën e kanë rrëthu, mu për shkak se problemi kryesor që gjithë këto probleme se t'i ka bota dhe i ka kjo botë përmbi supet e veta, vetëm e vetëm pse këta njerë që jetojnë në të mirat e Zotit, në dhuntin e Zotit, nuk e adhurojnë dhe nuk e falenderojnë dhe nuk e madhnojnë dhe nuk janë mirënjohës Allahut i cili është i vetëmi më meritori për t'u adhuru dhe për t'u falenderu ditë dhe natë dhe kur njerë mos më lodhë për i badetit tonë që na Allahut të barëke u ta'ale aja bëjmë. Prandaj vëzër të dashur, ne kemi nevoj njëherë njaftë që të vimin gjami dhe të njëjtën ko të shprejhemi falenderimin e plot ndaj të madhët Allah. Të mundohemi të shprejhemi falenderimin e plot, sese na nuk kena mundësi mu konë në plotni të përsosun, se Zotin nuk na ka falë të përsosun, për na ka falë Allah dhu gjelal që të japun përpjekje për të arritjet e përsosmeria, të japun mund dhe zellë në këtë drejtim, vimi në këto momente dhe në këto qaste dhe në këto minuta që i kemi paranesh, të harrojmi për një moment botën, problemet e saja, të harrojmi halët dhe dertët që i ka sot bota dhe i kemi na si individ dhe si grumbull njerëzish dhe si komunitet dhe si popull dhe si milet, dhe të lidhemi për Zotin Gjelle Gjelaluhu, sepse atë shumë ka kërkesat më dha bota, jeta kësoj botës, sa që në shumicën e rasteve fatkeqësisht jemi duke harru Allahun të barëke u ta'ala. Pra ndaj e falendrojmë Allahun i cili na ka dosh të mirën dhe na ka urdhnu gjumon, nuk na e ka bo na file, por na e ka bo farz, obligim me ardhë në gjami dhe mu ullë këtu në gjami dhe me ngu fjallën e Zotit, fjallën e Resulullahit alehi salatu u selam dhe me ndëgju porësit të cilat në gërthejnë vete urtësi dhe bereqet dhe mundësi të shumëta për të përmirësu. Prandaj të dashurit e mi e falendrojmë Allahun azza wa jall i cili na ka mundësu një gjëtë të tilë që bota mu qënë kam dhe dikujt mja shtret dorën për të asilë deri këto
nëse s'ka thonë Zoti e kotë është. Nëse nuk ka thonë Zoti e kotë është. Unë e pja u bini shambull juve të dashurit e mi që i dashur i Allahut, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, pejgamberi i cili është ura e shpëtimit për mbar njerëzin, dhe kurë në kurës, njerëzit nuk kanë me pas mundësi me shpëtu prej katra hyrave të kësoj dynjaje, dhe katra hyrave të sfidave të kësoj dynjaje, derisa nuk e përfilin porosin e Muhammedit aleyhi salatu selam, derisa nuk kanë me ndëgju dhe me respektu pejgamberin aleyhi salatu selam. Prandaj të dashurit e mi, e falenderojmë Allahun i cili na ka mundësu që edhe për një qast dhe vimi këtu në xhami dhe të freskohemi dhe të qlirohemi shpirtërisht, sepse shpirti te për këto ditë është duke u ngarku, sepse mendja është te për lodhë. Prandaj ka nevoj kjo mendje me njoft kryusën e vetë, ka nevoj kjo mendje dhe kjo shpirt dhe kjo zamër me njoft të dërguarin e ti, me njoft të dërguarin e vetë, sallallahu aleyhi wasallam, për të cilin na shumë e dojmi, shumë e respektojmi, edhe shumë e nderojmi, edhe shumë e dojmi, madje e dojmi ma shumë se prindrit tanë, ma shumë se gratë tona, ma shumë se fëmijët tanë, ma shumë se këtë pasunia jonë. Prandaj për neve pejgamberi sallallahu alejhi vesellem është i paprekshëm, sepse pejgamberin tonë alejhi salatu selam kaq të madh Allahu e ka bën. Allahu Dhul Xhelal e ka kriju në këtë madhështi që e posedon ai. Allahu i ka dhënë këto virtyte. Allahu Dhul Xhelal e ka lavdëru, Allahu e ka gradu, Allahu Dhul Xhelal e ka zbukuru, Allahu e ka trimnu, Allahu e ka pastru, Allahu e ka mbrojt. Deri në ditën e kiametit, alehi salatu e selam, a i pejgamber ka mu lavdëru. Ka mu lavdëru në ruku, në sejdë, në tehijat. Ka mu lavdëru në fillim të zanit, në barim të ti. Ka mu falendëru para selamit edhe mas selamit. Ka mu falendëru në gzim, në piklim, në dhënim e të gjitha jetën edhe pokat edhe mënyrat e jetës e njeriut. A i Rasulullah sallallahu aleyhi sallam ka mu respektu. Sepse nuk ka mundësi më u pranu fjala la ilahe illallah pa e thonë Muhammedur Rasulullah. Nuk ka mundësi njeri me thonë që e du Allahun pa e dashtë Rasulullahun. Pra ndaj Allahu Dhul Xhelal në surën Ali Imran ka thonë me një fjali e ka të regu së kush o Muhammedi a.s. Qëka është personaliteti ti? Cila është kërkesa e njerëzve ndaj këti pejgamberit a.s. E cila të dashurit e mi është thot Allahun Kur'an kul in kuntum të hibbun Allahe fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Çe do të thonë gjuhën shqipe, thuaj o Muhammed, thuaj ju njerëzve, nëse doni Allahun, pse ka thonë Allahu thuaj ju njerëzve nëse doni Allahun? Për shkak se të gjithë njerëzit thonë e dojnë Zotin. Nuk ka njeri në botë i cili ka vetdije të plot, i cili ka ndërgjegje të pastër e që nuk mendon që është duke dosht Zotin e vetë. Pse? A i menon që ashtu se du të me dosht. Tjetër që natërshmeria dhe rrugën të cilin a ke zgjedhë me arritë të Zotin është e gabushme. Pra ndaj na i mësojmë njerëzit se besimi politeist është i ndalum, besimi pastër në Zotin është i kërkum, besimi në Allahu të baraka u ta'ala është i obligum e andaj kështu me radhë. Pra ndaj Zotin ka thonë, pse ka thonë a i madhi Zotë thuaj o Muhammed njerëzve, nëse ju e dëni, e dëni Allahun, pasën e Resulullahin. Pse? Sepse Resulullahi mësë njerëzve që shme doshtë Allahun. Sepse Resulullahi mësë njerëzve që shme largu pe shirkut. Sepse Resulullahi mësë njerëzve që shme musilnin i me tjetrin. Se Resulullahi sallallahu alaihi wasallam mësë njerëzve që shme të mëkon rahmet gji. Që shme të mëkon të pastër. Që shme mëkon të ndërgjeqshëm. Që shme të mëkon të avancum. Që shme të mëkon të kulturum. Që shme duhet problemin me trajtu me zgjidhjet problemit. Jo problemin dhe skandalin me trajtu me një problem tjetër i cili ka mundësi pastaj mund ngarku për mbi supet e umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E këto supe janë të lodhura dhe nuk kanë mundësi me i ballafaçu gjithë këto problemet e cilat sot shpesh herë për shkak se nuk ndëgjohet zëri i dietarëve
dhe i njerëzve cilët kanë frikë Allahun të barëkë u ta'ala ndodhin problema që pas taj ato mas andej reflektojnë formën më të keqe të mundshme të cilat i shkatrojnë interesat e përgjithshme të muslimanve. Prandaj të dashur të mi besimtar të ndërum, na e falenderojmë Allahun të barëkë u ta'ala i cili na ka mësu dhe na ka urdhnu se do duhej besimtar pejgamberin e vetë me ndëru, pejgamberin e vetë me respektu, sepse ne kur të dashur të mi e ndërojmë dhe respektojmë pejgamberin alayhi salatu wassalam, mënyrë individuale, por edhe mënyrë kolektive, nuk kanë kohë dhe nuk kanë me mujt me gjetë hapsir armisht e dinit islam për ta nënçmu dhe për ta nënvlerësu pozitën e Resulullahit alayhi salatu wassalam. Prandaj na do duhet të bëhemi autokritik në jetën tonë të përditshmërisë. Sa na jemi ata që e dojnë pejgamberin alayhi salatu wassalam, sa jemi na që në jetën tonë të përditshmërisë ka hapsir dashuria jonë ndaj pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam dhe jemi të përkushtuar në realizimin e kërkesave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për umetin e tij. Andaj të dashurit e mi, e sheh atje nëse hidhëm një vështrim tek biografia e burrave të mëdhej, cilë prej atyre burrave ka pas dietar, e ka pas dëshmor në rrugën e të madhit Zot, e ka pas njerëz cilët vërtet ju ka dhonë njerëzis, kanë dilin ndryquës për të ecë për para, i kanë hedhë temelet e shkencës moderne. Shkenca moderne nuk do të kishte mundësi me ardhë derin këto ditë, si kur mos të kishte temelet e forta. Temelet e forta i kanë vënë musliman të parë, cilët kanë shpikë se si duhet mu bë operacioni parë në sy, se si duhet me ardhë derin të shpikja kështu, se si e kanë shpikë dzerën, se si i kanë vënë gurt themelet e matematikës, të fizikës, gjeografisë, astronomisë, e ku ta dijune, shkenca, a thu vallë qysh i kanë arritë ata njerëz të punë? Këtu i kanë arritë vllazni duke punu, si kur se të regohet se prej Andaluzisë. Këtu duhet me mësune për shkolla tona, vllazër të dashur. Këtu duhet me ju ka që poplit tënë, se këj popull ka qëndrum të troje, vetëm e vetëm se ka qenë besimtari Allahut. Vetëm e vetëm se ka qenë rrugën Allahut. Tjetëra se sa po mundohen me na tjetërsu historinë edhe me na ndru neve kulturën dhe identitetin tonë kombëtar, mirë po, besimtari do të më qëndru stoikisht për balë tyre sprovave të cilat ne i kemi për balë. Edhe të njëjtën ku, a mendojmë na me shku në gjenet po u sprovu? A mendojmë na me shku në gjenet po sabër? S'kan mujt me shku në gjenet as pejgamber të Allahut po u sprovu. E shumë është normal edhe që edhe na do të mu sprovu, mirë po jo pastaj me të pru. Jo pastaj me të pru, për shkak se Allahu ka thonë me 10 rajnë Kur'an, Allahu nuk i dën ata të cilët bojnë masraf. E masraf është me të pru. Allahu nuk e dën me të pru. As në fe, e as në përdiqmeri, ma ndje nuk dën Zoti me bo masraf as në shqim. Nuk dën se Zoti nuk e dën. Allahu ka thonë, Wallahu la yuhibbu al-musrifin. Allahu nuk i dën ata që e të prujnë. Se herë Allahu ja ka të rikë vrejtën pe i gamberit alai salatu selam, mas e të proja Resul Allah. Edhe vëllezër të dashur, kjo është e kërkesa ju, për të cilin Allahu të barëkë vë ta'ala na lyp dhe kërkam për neve për gjithësi. Pra ndaj të dashur të mi, më shumë se kur njëherë, sot bota islamë, bota e muslimanve, i ata njerë që thënë la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, dhe ata njerë të cilë thënë la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah nuk janë të pak të mbotë, por Allahu dhul gjelal nuk lyp për neve veç me thonë me fjalë. Për Allah dhul gjelal, ly prej neve o gjemat, që këtë fja la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, me e zbrit në të.